Përshëndetje, sot kemi për të prezantuar një apartament 2+1 në Bulevard Durrës. Kemi këtë super investim që do të shikoni në vazhdim në video. Vazhdojmë prezantimin. Dua ta vazhdoj nga pjesa e balkonit, e cila është edhe me pamje në bulevard. Siç e shikoni nga këtu bulevardin. Vazhdojmë dhe brenda. Është dhe shtruar me parket, sistemi elektrik është i gjithë investuar, me sistem kapot. Këtu është dhoma e gjumit, bashkë me tualetin, edhe balkoni tjetër që shikon nga pjesa perëndim. Vazhdojmë tek dhoma e gjumit tjetra, e cila është me pamje nga pjesa e bulevardit. Kemi në tualetin kryesor, po ashtu investuar. Ky apartament vjen për ju me një super çmim, 160.000 euro dhe ka 73 metra katror në certifikatë. Faleminderit.